Lajmi se çështja e Philips Deriç mund të blokojë merkaton e verës së klubit të Kuksit, ka shqetësuar jo pak trajnerin Eri Skënder Gega dhe jo vetëm. Burime pranë skuadrës veri lindore të kontaktuar nga Top Channel, sqarojnë se FIFA nuk ka blokuar merkaton, dhe se nuk ka si dënim ndaj skuadrës në kampionet të Shqipërisë. Sipas tyre bëhet fjalë për një çështje që ka ndodhur që në fillim të vitit, dhe nga muaji qershor vazhdon betejë ligjore. Bëhet fjalë për një mosmarrveshje të ish-lojtarit kroat Philips Deriç dhe skuadrës së Kuksit. Një gjobë e vënë ndaj për mos paraqitjen në stërvitje dhe në fazën përgatitore në Sloveni në prag të sezonit 2018-2019 dhe pagat e mos paguara pas largimit të trajnerit austriak Peter Pakult ka sjellë këtë përshtyllim të situatës. Avokati i Deriç i ka kërkuar drejtuesve të skuadrës së Kuksit që t'i paguajnë dy rrogat e padhëna për sezonin e parë që Deriç ka qenë pjesë e skuadrës, 8000 euro për dy paga, si dhe të shlyejnë të gjithë sezonin që është ndërprer kontrata, ku bëhet fjalë për një shifër prej rreth 48000 eurosh. Por skuadra Kuksit i është përgjigjur kërkesës së avokatit të tij që ka ardhur pas vendimit të dhomës së zgjidhjeve konflikteve në FIFA me një apelim, ashtu siç e parashikon çdo vendim në gjykatën e arbitrazhit sportiv. Siç shihet apelimi për në kas, skuadra e Kuksit e ka bërë që në muajin qershor, dhe deri më shqyrtimin e saj, sipas burimeve brenda klubit, nuk ka asnjë lloj mundësie që merkato e tyre të bllokohet, aq më pak sa i përket merkatos së kësaj vere. Gjithashtu Deriç, sipas drejtuesve të klubit të Kuksit, përpara largimit ka firmosur një dokument ku pohohet se ish skuadra e tij nuk i ka asnjë detyrim. Për këtë arsye skuadra e Kuksit paralelisht me çështjen e kasit ka hapur edhe një çështje tjetër në dhomën e zgjidhjeve të konflikteve në FIFA ndaj futbollistit.